Tre ministrat e qeverisë Rama dolën si tre musketierët. Njëri tha që do ta bëjnë. Projekt ligjeve dhe vendimeve të rëndësishme që miratuan sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave është edhe miratimi i vendimit për transferimin e një fondi komunës së Preshevës për nevojat e funksionimit normal të maternitetit Preshevës. Tjetri që po e bëjnë. Vendimin e Këshillit të Ministrave për miratimin e marrëveshjes së përbashkët midis qeverisë së Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë Republikës Kosovës, lidhur me shmangjen e tatimit të dy fisht mbi të ardhurat dhe kapitalin, si dhe parandalimin e evazionit fiskal midis të dy vendeve. I fundit tha, si gjithmonë, fajin e ka Berisha. Duhet ndaj me ju besimin ton, se në rast se qeveria e kaluar, kryeministri i shkuar, administrata e kaluar, do kishte pasur vëmendjen për t'i ofruar më shumë siguri qytetarëve dhe për të zgjidhur njëherë e mirë problemet që kanë të bëjnë me komunitetin, me shumë gjas, kjo çështje nuk do mbrinte deri sot. Ministri i Brendshëm tha se fëmijët e policëve veteran do të bëhen policë pa konkurs dhe se qeveria ka miratuar shpronësime për zgjerimin e varrezave të Sharrës dhe Tufinës, dy vendime që sipas tij do të rrisin sigurinë e qytetarëve.